Prej ditës në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, vjetre një fluks i hyrje dhe daljeve. Fundjava që lën pas ka regjistruar fluks në hyrje-daljet e qytetarëve nëpërmjet portit të Durrësit. Sipas të dhënave zyrtare, përgjatë kësaj fundjave në hyrje nëpërmjet pikës kufitare Port Durrës u përpunuan 9.147 pasagjerë dhe 3.270 mjete, ndërkohë që më i ulët ky numër ka qenë në daljet nga vendi ynë. Janë marrë të gjitha masat, bën me dije autoriteti portual në Durrës, për përpunimin pa vonesa dhe krijimin e lehtësirave të nevojshme për udhëtarët.